Spirokonda është i pari shkencëtar që mbrojti tezën e prejardhjes së shqiptarëve nga Pelazgët. Vepra e filologut dhe historianit të mirënjohur Korçar, botuar për herë të parë në vitin 1964, është rikthyer sërish nga shtëpia botuese Wegen. Spirokonda shpreh, duke u nisur nga mendimi i Aristotelit, fisnikëria është për një komb kur të parat janë autokton ose shumë të vjetër në vendin ku banojnë dhe kur nga gjiri i tyre kanë nxjerr njerëz që veprat që kanë lënë janë për të patur zili. Si atë detar i vërtet, ai punoi për të gjetur fillesën, vjetërsinë dhe prejardhjen e popullit të tij, të shqiptarëve. Mendimi ynë i më parshëm ishte nëse ne do ta gjenim dot librin dhe mundësinë e botimit të tij. Këtë e kapërcyem, jo aq lehtë, po e kapërcyem, dhe tani ndihemi të qetë që këtë detyrë kemi kryer mirë në gjysmën e saj, sepse gjysma tjetër përfshin të gjitha dorëshkrimet e Spirokondës, të cilat hapra ende nuk i kemi në përduar. Kemi frikë se nuk janë në duar jo të mira, jo të pastra, që të kemi mundësi të vazhdojmë pjesën tjetër të krimtarisë, të punës titanike dhe të lodhshme që ka bërë ky autor. Ai ballafaqohet në disa gjuhë, në disa kultura, pa mbajtur anën e shqiptarëve dhe duke u përpjekur indirekt të nxjerrë në shesh kulturën e tyre të lashtë. Kulturë që buron nga gjuhë, vetëm nëpërmjet interpretimit historik dhe gjuhësor, Spirokonda arrin të thyej një herësh dy arr gung. Ato që të tjerët kanë dashur të na japin sikur janë vetëm pronë e tyre dhe pronë që vërteton lashtësinë e tyre. Kjo nuk është e vërtet, edhe duke ndjekur hap pas hapi interpretimin e një trajtësis gjuhësore dhe e trajtimit të saj me vlerë, ky autor i harruar, i lënë pluhur, i lënë diku atje ku ngrysi jetën e tij në rrugicat e Korçës, për t'u harruar dhe mëtej, pastaj që vepra e tij të mos gjente dot derman, edhe e botuar ashtu keq si qiste në vitin 1964 në gjysmën e saj, por, pse jo, duke lënë më njanë edhe interpretimet e bëra prej ti, që janë dinjitoze, shkencore dhe të paharrueshme. Ky libër nuk është i vështirë për të kuptuar, dhe këtu qëndron merit e autorit, që interpretimin shkencor e bën për ta kuptuar të gjithë. Në romanin Kësulkuqja vjen me trenin e 10-s e autorit Rudolf Marku, lexuesi gjendet përballë një tragjedie të një dashurie të paralelizuar. Autori ka ditur që tragjizmin dhe ndjenjën t'i bashkojë me ironinë, groteskun dhe humorin e zi. Kjo është historia e trishtë e Kësulkuqjes së Brisht, të rrethuar nga uqërit njerëzor. Një qind vjetori i shenjtores Nën Tereza ka sjell në vëmendje hartimin e një kolane botimesh nga shtëpia botuese Argeta LMG me autorin Mehmet Gëzhilli. Botimet kanë të bëjnë me jetën dhe veprën e shenjtores, gjithashtu si ishte shenjtore në sytë e botës. Në kuadrin e qind vjetorit, neve hapëm ekspozitën Nën Tereza në shtypi shqiptar, gjithçka ka shkruar, ka botuar shtypi shqiptar, dhe është merit e gazetarëve tanë, e shtypit tonë, që e ka ndjekur hap pas hapi Nën Tereza. Botimi do të jetë një kolan, Nën Tereza në sytë e shqiptarëve, libri pa që është në proces, ata njerëz që vërtet e kanë takuar Nën Terezën, libri dytë do jetë Nën Tereza në sytë e botës, libri tjetër është intervista të Nën Terezës dhe për Nën Terezën, është një antologji poetike me vargje për Nën Terezën, ku deri tani kemi gjetur mbi 500 dhe ca poezi, po nga këto 500 dhe ca poezi tjera i kemi për arkiv, kurse gjithë tjera rreth 200 i kemi seleksionuar dhe është një antologji me vete. Do jetë dhe një doracak që është në proces shtypi tani, do dali se shpejti me rast e finimit të vitit,
ju de ka në kry një thënie të Nën Terezës, ju desha më tepër se vetveten. Për mbase në lezëzje. Ky cilën libri ka disa pjesë, pjesa e parë ka një biografi për Nën Terezën, pastaj ka lutjet e Nën Terezës, janë një poezi. Janë Nëna Tereza natyrisht ka qenë fetare, ka qenë katolike, mirë po në, ajo ka atë universalin dashurin për njeriu. Dhe ku i lexon këto poezi, nuk duhet t'i mësoj çdo fëmijë, çdo prind, janë një mësim i madh, është një çlirim shpirtëror, por thënë bukur me një poezi shumë lirike. Pjesa e tjetër që është me vështirë dhe me gjerë, do tjetë bibliografi e Nën Terezës. Deri tani ne kemi botuar pikërisht Nën Tereza në shtypin shqiptar, që është pjesë e parë e një botimi shkencor me tre vëllime. Kjo është i pari, Nën Tereza në shtypin shqiptar. Diçka e shkrojtë deri tani në shtypin shqiptar dhe ky proces vazhdon vazhdimisht. Dhe mbas sa kohë pikërisht kjo do t'i bëhet një suplement gjithë botohet gjatë gjithë vitit. Botimi fjalori historik i Shqipërisë i autorit Robert Elsie rrëfen historinë e vendit pak të njohur nëpërmjet një kronologjie të hollësishme, hyrje, bibliografie, shtojcave dhe më shumë se 700 zërave dhe referencave nga fjalor për persona, vende, ngjarje të rëndësishme, institucione dhe organizata, si dhe aspekte politike, ekonomike, sociale, kulturore dhe fetare. Robert Elsie ka shërbyer si përkthyes dhe interpret i gjuhës shqipe dhe në ditët e sotme për Tribunalin Ndërkombëtar për Ish Jugosllavinë në Hagë. Muam vjen çudi që edhe tek fjalori historik i Shqipërisë apo dhe i Kosovës, madje ky i botuar edhe në anglisht, nuk gjenden dot për krahas për ta botuar, për të qenë i pranishëm të paktën në mjediset zyrtare të politikës, sepse fjalori historik i Shqipërisë nuk është një fjalor që jeton i përveçuar nga politika, nga jeta e ditës që mbetet në përmjet politikës në histori. Robert Elsie ka arritur t'i veçoj bukur të gjitha këto, t'i fut në një traj të veçantë dhe mbi të gjitha të na jap një unitet të tërë, një njëjtësi jo fatale, por të bukur, të asaj që është prodhuar në jetën historike, në jetën politike, shoqërore, kulturore, artistike, letrare, nëse qofë se je portretin të zem të kryeministrit, të një kryeministrit dikurshëm atë tanishëm, të vjetër, të vdekur, të gjallë, etjera, etjera, kjo është merit e ti që e ka parë në shumë plane, po me frazë të qetë, pa ulurim, me një frazë të lakonike, do thoshja, duke shprehur shumë gjera me pak reshta. Kjo është merit tjetër. Një gjë e veçantë që unë do doja që ta shikoja librin edhe në një plan të tillë, që ky është një ndihmës i të gjithë atyre që duan ta interpretojnë nëpërmjet kalendarit historik Shqipërinë dhe personalitetet e saj. I te kalon të gjithë ata që janë të pranishëm në historinë e Shqipërisë sot e gjithë ditën, dhe ai që është larg kësaj historie, prapa perdes, prapa si parit të historisë shqiptare, duke qëndruar atje tej, e vëzhgon më hollë dhe më bukur, duke na dhënë një të tërën historinë e vendit tonë. Drama e autorit Besnik Alibali, Diktatorët e Ngrirë, shfaqet për lexuesin si një poemë e madhe për lirinë, një himn shpresë për jetën, kundër çdo dhunë diktatorësh, kundër konflikteve të çdo lloji, lufte e terrorizmi. Ngjarjet zhvillohen jashtë në kohë dhe hapësirë, një bashkëtesë mistike me realen, të cilat lidhen midis tyre me dialogje, ese dhe shkrime historike e gazetareske.
I njohur botërisht si baba i psikoanalizës, Sigmund Freud është ndër të parët studiues që u ngrit kundër tabuve të kohës, barrierave, digave, hipokrizisë dhe turpit që lidheshin me këtë temë. Botimi Psikologjia e Seksualitetit është një nga librat ku ai mengon shpalos bindjen se akti seksual dhe kënaqësitë seksuale nuk janë një e vërtet biologjike. Ndërsa termin seksualitet Freud e përdor në vend të termave eros ose dashuri, si një e vërtet shpirtërore, psikologjike dhe thanatos ose instinkti i vdekjes.